Tempulli është një nga operacionet më të mëdhaja të policisë së vendit përse I përket luftës kundër narkotikëve. Me qindra shkelës të ligjit që janë vënë në arrest dhe po gjykohen, së fundmi Gjykata e Elbasanit ka lënë në burg 22 nga 23 të arrestuarit gjatë operacionit Tempulli 2, ndërsa një është lënë në arrest shtëpie. 18 prej të arrestuarve u ndaluan në zbatim të urdhërndalimit, kurse 6 janë arrestuar në flagrancë. Ata akuzohen për shpërndarje të lëndëve narkotike në shkolla. Mes të arrestuarve është edhe një këshilltar I djathtë I Këshillit Bashkiak të Elbasanit në ndyshimin për trafik droge. Gjykata thekson se kundër këtij vendimi mund të bëhet ankimim në Gjykatën e Apelit të Juridiksionit të Përgjithshëm brenda 5 ditëve duke filluar nga e nesërmja e njoftimit të vendimit të arsyetuar.